Mirdita, Mirdita të gjithëve. Mirdita. Po fillojnë bëjmë pak qetësi si në universitet. Faleminderit. Kosova krenohet me rinin e saj. Rinin e saj ne e kemi përdorur si diçka me të cilën krenohemi edhe në botë. Të gjithë e dim ne kampanjen The Young Europeans. Nuk besoj që ka ndonjë të ri kosovari cili e prezanton Kosovën dhe të rinjtë e saj në bot, ashtu si Lorikcana. Ne kemi nderin sot. Ne kemi nderin sot a kemi këtu mes nesh, në një formë miqësore, si që bëjmë të gjitha debatet këtu, do të kemi një biset mes miq me Lorikcanën, dhe unë do t'ja vetëm shkurtimisht një biografi të ti, sepse ju të gjithë e njini, nuk ka nevoj për një prezentim të gjërë, por me gjitha të, si që kemi zakon, një prezentim shumë të shkur për karierën e ti, dhe më pas, Loriku do t'na fletë më gjërësisht, se si ka arritur, qëfar rrugët të shtire ka pasu që të vide të kjo sukses. Loriku momentalisht luan në Premier Ligën Anglese në ekipin e Sunderlandit, a ju bashkua këti ekipe në vitin 2009 dhe me shumë shpet fitoj besimin e trajnerit e ti për një rol udhëheqës në këtë ekip, pra është kapiten i ekipit. Karrierën e ti Loriku e filloj në ekipin futbolistik të Lozanës në Zvicër dhe me pas ju bashkan gjit ekipit frances Paris Saint-Germain. A theksova mirë? Okay. Në sezonin 2008-2009 me ekipin Marseille, Loriku udhëhoqi këtë ekip dhe arritën të zënë vendin e dytë në ligën franceze. Loriku gjithashtu është paraqitur më tepër se 40 herë me kombëtarën e Shqipërisë në garën ndërkombëtare pra. Shpresojmë që shumë shpejt Loriku të jepet mundësia që të udhëheqë edhe ekipin kombëtar të Kosovës. Po nuk do ta zgjas më tepër sepse ju më shihni më këtu çdo ditë. Lorikun e kemi një herë dhe nuk e di kur ta shohim prapë, prandaj pas zgjasjes më tutje Lorik ju keni fjalën. Përshëndetje gjithëve, mirëdita. Mua mu propozua me folë dhe anglisht, po besoj që jam në vendim tim, duhet të flas shqip. And anyway, I don't And I just playing the Premier League since last year, so I don't think my English is good enough to talk and to have a conversation about. But desha me fortship, prandaj njerë që përshëndes, që falenderoj dhe për ftesën. Në fakt, kam pa tjetër kërkesa me vizitu vende, me qenë se pushimet janë shkurta, por njo paka shumë Universitetin Amerikanë në Kosovë, me gjithë qefëzimin, me gjithë nështë që ka marrë me kalu pa kohë me juve, më duke gjë shumë rëndësishme. Dhe, që jam këtu me ardhë me kalu pa kohë me juve, me bisedu, nuk kam shumë dëshirë me folë shumë gjatë për vetën time, por kam dëshirë këtu me ardhë me ju sjetë përvojën time në fushën e sportit pa tjetër. Dhe, jam marrë me shumë nështë që shumë më dështit kalu pa kohë me ju, kështu që më keni ma shumë si shok dhe e ke mund të bëjmë një biset shumë të lirë. Jo, mund të komunikohem, është gjë më mirë që të kemi një biset me se cilin, kështu që besoj që mësojmë shumë. Do të filloj me pyetje atje, kështu që në bani shkur të lutëm dhe të kemi të bëjmë dhe konsideratë me pyetje tonë. Kush do të filloj i pari? E di që dikush i ka 10 pyetje rresht, që më ka të regu. Okej, e filloj këtu. Quhem Besar Kastrati, jam student i vitit 2, kam një pyetje shkurt. A kisht me lujt për Kosovën, apo kisht me vazhdu kështu si qemi, një kam, një kam tare? Ka, prej që, pa tjetër, prej që Kosova është bërë shtetë dhe, dhe më tonë që zotit që është bërë shtetë, pa tjetër që vjen pyetja mande për përfaqësimin e vendeve. Sigurisht që sporti është një ambasador i jashtëzakonshëm i vendit, në qofse në vendin tonë apo në skenën ndërkombëtare.
Sigurisht që ne patjetër që jemi gjithë shqiptar dhe jemi një komb. Duke pas dy përfaqësuese, sigurisht që mande vjen pyetja se cilën do ta përfaqësojmë. Po për mendimin tim nuk kemi as shumë kualitet sesa për të pasur dy ekipe, kështu që për mendimin tim Aloja nuk është zyrtare në gjë, po për mendimin tim nuk e kishë ndruar kombëtarin shqiptare. Mirdita, mas pari mirë se ke ardhë. Faleminderit. Kisha pas një pyetje, pse Anglim, pse Sunderland? Është shumë pyetje e mirë. Për një arsye shumë e thjeshtë, unë kam kaluar në kategorinë e parë në Francë rreth 8 vjet, ku kam kaluar 4 vjet në Paris, me Paris Saint-Germain dhe 4 vjet me Olympique de Marseille. Që për kampionatin francez është kulminacioni, domethënë, të arritjes. Kam marrë pjesë edhe në garat ndërkombëtare, në garat në Champions League. Dhe ato klube më ka dhënë mundësi me qenë në Champions League dhe me lutë në atë nivel. Po mas 8 vite ishte koha për mua për me largu dhe me provu një kampionat tjetër dhe me pas një provoj tjetër, një eksperiencë tjetër në jetën time. Dhe siç e din këta gjithë që përcjellin futbollin edhe në skenën ndërkombëtare, Premier League angleze është kampionati më i fortë dhe në nivelin më të lartë anban botës, ku luajnë lojtarë më të mirë. Dhe domethënë shikueshmëria dhe ndeshjet kur transmitohen kur luajnë live në rreth 90-95 shtete anban botës, kështu që duhet më jemi të fol për qindra miliona telespektatorë. Dhe qëllimi im është që të kem një provoj në këtë kompeticion dhe të afirmohem edhe si shqiptar edhe si kosovar në Premier League-n angleze, që për momentin është duke u bërë, sigurisht që nuk është në klubet kryesor që garon për titull, por është një klub shumë mirë me një histori shumë të lashtë, shumë të madhe. Dhe kam fatin me qenë kapiteni i skuadrës dhe është hera parë që një lojtar që nuk është nga Anglia në bëhet kapiten në vitin e parë, kështu që besoj që është një fillim i mbarë dhe prandaj ja vlen patjetër. Kam unë një pyetje për asaj shkëllë të lëshqipusë. Unë e di që keni filluar karriere në Zvicër. Sa e letë, apo sa vështirë është për një shqiptar nga Kosova që të ketë karriere, që të bëjë karriere futbollistike në Zvicër? Dhe a kanë mundësi për shumë se e di që në Zvicër kemi një diaspor shumë të madhe të shqiptarë, cili të bëjë. Talent eksiston dhe shqiptarë, një po a u jetë mundësi edhe sa mundësi kanë që të depërtojnë? Shpytje, edhe kjo shumë e qëlluar. Une isha para dy dite në Londër, kur ishte një event dhe jemi folëm për rinit, dhe më thonë rinit të përgjësi shqiptarë, për më shumë kosovare, sepse diaspora jonë, sidomos gjatë viteve 80 dhe fillimin e viteve 90 ka dalë shumë jashtë vendit. Dhe unë jam vetë pjesë e kësaj vagë emigracioni, kësaj diasporës. Jam rritur në Zvicër.